Luizi dhe Kiara së shpejti do të bëhen prindër. Luizi ndau një fotografi së bashku me Kiara nga një koment që mori për pak minuta më shumë se 3000 pëlqime. Ishte i këngëtarës Vesa Luma. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Vesa shkruan, përmbyllën i vitin tamam, me një gocë, dhe jepi vullën këti muhabeti. A e mendoni edhe ju se goca do të jetë vulla për çiftin më të komentuar të momentit? Vesa Luma dha vullën për komentin më të mirë sonte sipas ndjekësve të Luizit. Çifti që doli nga Big Brother VIP Albania 2 shihen shumë të afërt me njëri tjetrin, ku Kiara nuk mungon edhe në koncertet ku Luizi performon.